Ieri, Tromsaco, il Lozor, dei Rascapitro, la Influtori Mediat, un darne in drumani te mas per tu splodor nel hie ne gjethe vetë ti, dhe për të ngopur barku në ti të sprasë. Kush nuk e kujton leximin e prallave të orës 19 në vitet 70 nga Vera, zëri simboli Radio Tiranës, Vera Zhej, u nda këtë të shtun nga jeta në moshën 91 vjeçare. Lajmin e bën të ditur familjarët e saj. Pinjolla e dinastisë kulturore Zhej, motra e gjuhëtarit dhe filozofit të madh Petro Zhej, dhe shkrimtarit dhe studiuesit të njohur Gjergj Zhej. Vera lindi më 30 janar të vitit 1933 në Tiranë. Kur ishte 15 vjeçe, në vitin 1948, Vera Zhej u bë një zë popullor, kur nisi të lexonte emisione letrare përpara mikrofonit të Radio Tiranës. Ajo krijoi emisione të ndryshme e mjaft të ndjekura në radio, si Bota e Prallave, Universiteti Popullor i Radios, Enciklopedia e Radios e disa të tjera, të cilët u identifikuan me mënyrën e saj unikale të të lexuarit e të folurit. Zërin e saj mund ta dëgjoje që në orën 5 të mëngjesit, duke lexuar emisione të llojeve të ndryshme, një folsi që nuk gabonte kurrë. Vera lexoi edhe lajme në italisht, gjuhë që e zotronte shumë mirë. Ajo ishte edhe një aktore e talentuar dhe këtë e tregoi në disa pjesë teatrore, ku spikat komedia Shi në plazh. Në vitin 1975, Vera Zhej la përfundimisht radion dhe u emërua pedagoge e fjalës artistike në degën e teatrit në Institutin e Lartë të Arteve deri në vitin 1988, kur doli në pension. Lidhur me ndarjen nga jeta të ikonës së Radio Tiranës, presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj bëri një mesazh ngushëllimi. Presidenti thotë se Vera Zhej do të kujtohet si zonja e madhe e mikrofonit dhe skenës, një grua që pothuajse është e vështirë që të ketë ngjashme në cilësinë e gazetares, spikeres dhe gruas me mendje të lirë.